69 më parë, më 14 nëntor, forcat partizane qiruan qytetin e Durrësit nga pushtuesit nazifashist. Në kuadër të kësaj date të rëndësishme, në sallën e Këshillit Bashkiak të Durrësit, u organizua një ceremonie veçantë në të cilën merrnin pjesë autoritetet më të larta vendore dhe qendrore në Durrës dhe veteranë të luftës dhe të afërm të tyre. Në kujtim të dëshmorëve të rënë gjatë luftës, u mbajt një minutë heshtje. Unë udhëzoj që në nderim të kujtimit të veteranëve që janë sot midis nesh të marrim një minutë heshtje. Kur e bashkiaku Dako gjatë fjalës së mbajtur para të pranishmëve, shprehu mirënjohje të thellë për ata që dhanë jetën për çlirimin e qytetit tonë. Me lejoni të shpreh mirënjohjen e thellë për kontributin dhe vetmohimin e të gjithë heronjve që në emër të lirisë nuk ursyen asgjë për të arritur ditën e madhe dhe të lavdishme të 14 nëntorit, ditën e çlirimit të Durrësit nga pushtuesit nazifashist. Durrësi u gjen në qendër të historisë shqiptare të luftës së dytë botërore, sepse pikërisht në këtë qytet, më 7 prill, nisi të shkruhej me gjak historia e lavdishme e luftës antifashiste në senat shqiptare. Ndërkohë Xhemal Kacani, kryetari i Shoqatës së Veteranëve, u shpreh se Durrësi është mbajtur gjithmonë si vend i qetë, por lufta për çlirim ka qenë ashpër. Durrësi ma është si një qytet shumë i qetë, edhe shumë kush që vite nga jashtë për shkojnë dorë, sot e që kemi qetë. Nërsa lufta në sëra shqeitare e ndezi Durrësin më shumë se shumë qytetet tjera të dhe të tonë.